Hermano, cara, normalmente, tipo, as tuas famílias num sentão de tarefa. Oh, Danda, que é que estou? Oh, Danda, que vete é que estou? Onde te anuncia na casa do gato? Papá! Que é que é? Eu, ti e ti a três. Um? Ai, ai, eu uni, sigur. Eu, Homer, pas de baba! Baba! Hëmër pas baba! Ka për thënë diçka shumë të rëndësishme. Mama! O, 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 Qo më i gru, qo se ka gru? Mama, ke qënë mami, ha, pa ti fa, ta thash që ka për të ardhë momenti që ka për të na thonë troç që jam dylber, a të thash. Pa, më, s'ti një gjithë. Pa, njës. Dini gjithë të... Ne kemi morë vesh i gjohë paka shumë, po ti, po na... Ne shpresonim që jo, po... Ate, ka ardhur momenti që t'ju prezantoj dikë shumë të rëndësishëm mos, për jetën time. Mos, jo më shok, të keq qenë mami. Po çka ky që mbyllet me shokët në vogël? Po nuk e di, më nuk e di. O mama. Më pas baba. Ai është një grua. Travestit. E të mersh me jo, një shtatë më lart. Po ja. Po shpejmë me vërtetin. Çi ka femër me grua? Çi ka me tokë e këtu? Nuk na po çuni ti për. Po Homer, ku gjetëm më pak? Kush është kjo? Kë ka? Qa ka? Si ka? Si ka bërë? Si ka? Ha, në thuaj! Baba, ma leta them. Po, ta, po të leta ta thash. Ajo, vajz, ka një prejardhje. Ullu aty më pak, ullu, ullu. Ullu më pak, ullu. Mos e ka të poçunin, mos e ka të poçunin. Po çamos më ka të poçunin. Ullu, a ja ki bën morfinën sot? Ti e di si bota ai po s'ja bën morfinën. Po ja dëmton inteligjencën fëmijës. Po çfarë inteligjenca ai? Sa i kokër kruajën sot? Motër! U zgjova. Ha ky punati që po na jeto këtu me ne gjithë jetën. Ullu, ullu aty. Oba. Ullu aty. Oba. Oba. Po të kërkon djali. Ha mar bab. Pa boj pirë. Pa bo baba. Mos u bën era ti. Ha pas baba. Qa ka, si ka, ku i ka, me qa i ka bërë, në feshtatën, sa le ka për, qa familje? Po ja, pra, po ta themë, ba, po ta themë, po ti s'pomesh me mu farë? Hamar, ba. Ta shi, familje, ajo ka një prejardhje nga një familje njerëzish. Që e ka gjak blu, shpjev. E, baba, i edha shumë e qëtë. O, ba! Hamar, ba. Ape që i kondicionerës, o, va, po, po, hamar, ba, po, s'ke fajt, s'ke fajt. I edha shumë e qëtë, baba. Shumë e çuditshme. Ishte shumë e çuditshme. Kam 5 vjet që i shkoj nga mbrapa edhe nuk ndalon. Nuk pranon, nuk ndalon. Sa mori vetë që ka 250 milion euro, si erdhi vetë? Kjo është dashuri. A të ke qenë mami që ke ngjalla mami. Faleminderit, le të triumfoj dashuria edhe në mes tuaj, një duart rrokutje. Një gjë pas baba. Dëgjoj pas baba. Tashin na jepi çikot organizohemi, ti thrasim ato njerëz, Ti përnotojmë ato restorante, baba! Bojmë i fest, javë që... Ah! Amor, bab, qa ke? Atë birën s'ma prut. U kerta, je një nuse për ti të zakonshmës. Baba! Ajo është tek dera. Au! Tu te dera? Po jam e fak pa rregulluar. Wow! Ça bëj tani erdhe? Po jam i gati, po. Ç'të bëjmë gati? E dëgjoj ti se po vjen nusja. Nusja vllaj ta mund. Po bie dera. Po ti po bëj birmë. Dëgjoj ti. Tjap. Rri mirë. Papa! Papa! Babi! Babi, po jam i ri, jam i ri! Si e me t'pas t'pas? Ma, vash, a vash, e si edhe aq i ri. Sa e mirë që që e ka me i gru, më i sa e... Mami! Se jam pak me gripë, si kalove mirë, mos... Daja! A vash, mikuca, a vash jërë. Për që ke marru t'jërë? Shkenca sociale. Oh, që n'ka e majtë. Sa e mirë që që ka me i gru... Kurse... A i është vëllaj. E kemi të zgjuar e në familje që e duhet mami. Pse është kështu? Është i qikë si gazuar kështu se. Si vetë, më thëmë. Është vetë kështu. Unë të takosh. Pse ja prezentove? I prek mirë njerësit.
Muzik, DJ. Shme qesh. Në të keqen, hajt, hajt. Shiko se nuk është... Oba! Hajt, i bim! Ullu këtu, ullu këtu. Ullu këtu. Ullu. Vëlla. Ullu aty. Se tash po të mil m'hale, ullu. Genti, nusja meriton vëmëndje maksimale. Pasaj mi që i qegë me të pasin baba. Zemër, të bje kondicionerit. Ftohesh, ti këtu, hajt, hajt. Moj grua, moj grua, po që me nga bëjnë i limonata, një kasata, një aranxata, një pata? Po më thashti këmbët mua duart të qo e mund. Po ne jemi me nusët, anë i simi të si do, ja. Pse, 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 ja, nusët kushina. 250 milion, 250 milion. A, më njip që të erdi dita. A, ju pëlqeu? Shumë e mjetë keqe, po shkoj ti limoj se nuk di ku janë fiqa. Qa do ti dimoshme, qa do ti dimoshme? O, nusë, më Shikot keqe, mami, ka shkot të mua, jo nuk të bindë. Tu kena filxanë. Prita hapi që këtë se nga pengo piktura. A, shtë të në filxani. E, e kemi këtu. Nipqe, Nipqe, që i ka si kasat. Ah, kom frikë se... Ajo po të mërë të burin mi motër. Më marrë shtë liga, ti ma e di që ose që atë të daja? O, Nipqe, më duke se s'bo për ty e. Po nuk ka mundësi, mërë daj, nuk ka mundësi. E një me hunën, pra ne. Jo, kjo është ta mon për qunin tonë, më beso mu. Ja, shë? Se ta regulloj unë qunin. Jo, shive, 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 se do ta provokoj unë, shive se do ta provokoj. Në më nëse. Ha, baba. Po, që kemi? Mirë. Mirë. Po, si ke qenë? Mirë. Po, që ke bërë në i gjë? Hans një gjë, ja. Mirë ke qenë? What the fuck? Ok. I ka të vërtejta, nuk i ka silikon. Nuk të shqetë shonë, nuk të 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 Opa, opa, opa! Le, opa, e kam vërteta, thujt ma bëj makjado me qurë fto. Le, se përën sirë daja. Minuse! Po, daj. E të më puna. Mirë. Ha, do qak mak. Po bëjmë zonë shpje, hajde pra. S'ki me rak. Që në gjyret përgjedi me dajën. Jeshile. A të thash. A të thash. Ja ti bëj pyetje tjetër. O, nuse. A e thun të ti, do re mi fa sol la si. E them, e them. O, pra të. Do re mi fa sol la si. Ome. Që e ka menësh me kjo. Duket se, duket se pas ka bo dhe i shkollë tjetër për stomatologji biznesi. Hami nëse. Pa më daj. Po të këndosh, diti? Di, si s'di. Hopra, jepi, mos rikot. Rotullo me gisht, rotullo me gisht. Herna tan, herna tan, rotullo me gisht. Rotullo me gisht, rotullo me gisht. Kaq, kaq daj. A erdhe jo makjato, tha shi ka të vërteta, nuk i ka silikon. Po të lutem, keqen mami. Po pse ty shoh që fini ka shumë dyshut? Po shumë e mirë për ty, mor mama, ke pa veten ti. Ashtu ë? Po ka një çështë që shkon mi mam. Mi pra. Ta kishe zgjedh për Julin, po. Po ti? Un tani do ta provokoj dhe do provokoj dashurinë e saj, a është e vërtetë? Hat keqen. Dhe do ta çirr maskën. Çirrja. Se ju po bëni ta shoh ashtu si është. Keqë babi, vetëm i pyetje kam. Pyeti çik, ai ka të vërtetë apo me silikon? Po është vërtet më bëj, është ti bab, çka ke ti? Okej. Do t'ja çerr maskën. Nipçe. Bëj kujdes, më duhet se është steg e vjetër. Gjo dajën ti si ka kalu daja këto, çdo të marta. Po ti çka ke kalu ti ti s'kemi pa herë me i femër mo, çka ke kalu ti? A bashti, ke kalu ti. A bashti, u bën. Ne na ngjeni këtu se smër kush. E Zemër, po shpirt. Dgjoj me vëmendje. Të lutem lëre makjato me qumshin e ftohtë sidomos. Po shpirt. Do të bëj një pyetje shumë. Ti ka prishkë? Do të bëj një pyetje shumë delikate dhe dua të rregohesh e vërtet. Patjetër shpirt. A më do ti mua? Po të dua shpirt. Ma thuj troq! Troq! Jo, më shumë si... Ma thuaj... A më do ti mua, po ma thuj troq!
Po të dua shpirt, si nuk të dua? Kaq kish. Vazhdo. Provokova. Provokove? E provokova? Do të shi çfarë? Ti do të ishte po silikon. Ju thash që ka, ju thash që ka inteligjencën e dajes. Kristina, Francesca, ka kafe. Ka kjo më se. Si e ka jemi? Hajde. Hajde. Po e kam Francesca. Francesca. Hey. E, shi që di me bohën! Hajde, bab, ti tregojmë sa familje artistash. Hajde! Jo, pra, ti ja tregojmë këtu! Shif, që di me bohën, tesh! Shif, jena familje artistash? Shif, tesh! Unë ditë vrapoj! Vërtet? O, ti grev, o grev, laj! Ti këshu pau! Pau! Qa pa, pau! Pau, me pau! Pau! Pitova! Nipte, o nipte, gjë dajnë, po i që ka të vrapin e 97-ës. Po, haj! Mi gjë, nuse, po. Jena edhe artista, edhe intelektual. Shive qa do kërë. Leta shi shofim demonstrimin e nipit, s'kallon gjo nipi. Ka prej kokën. Snip më rështë, djali, djali, nipi, djali, që i ke. Vrapin 97-ës, ha? Hajde, dajnë! Puj, pau, nuse! Pau! A, sa bukur e përë! Ha që kam të qimë, talet. Shiko, e ti unë... Ullu aty të qimë. Ullu aty. Hajde më qirë një masë për mami, se ty të kam. Hajde të të ma... Hajde të të qirë në masë këtë qimë, hajde. Rofsh. Unë dje isha shumë i mërzit. Qa kisha unë që isha i mërzit? Shilë. Ke qenë i mërzit. Uj, si e gjeti më vë? Po thash që më dobra, ha? Allah, një dhurat një kapeli. Që të ti heq ato dyshime të në ty, një herë e mje, mund kjo duke të mom se i ka të vërtet, a herë nuk i ka silikoni, po më për e pështë. Babi. Kjo është kjo, ta morim, mos ta diskutoj, më shumë i mirë. Lene, se e zgjith vetë. Rotullo me gjisht. Rotullo me gjisht, herë këtu e herat. Rotullo me gjisht. Daje, daje, ullu daje. Ullu daje se të shidhja shërë maskën për fundëmisë. Se kuptova. Lemër daje. Të duash. Edhe unë qatë të mund të shidhja. Mama, ta marim, mama, se është për neve. është për ta marim për këtë shpi. Ta marim, o gru, ta marim, se s'kemi për gjithë për një. O gru, ta marim, një sekundë se sqaroj vetë. Më nuse. Se ti e kupton dhe vetë se në çështë jetoj unë. Burrin e kam i pervers. Vllai ka ikur nga mend e kokës, nuk merret me asgjë. Ermali, po ç'të të them, këtë kemi më të saktin, po ta marrësh apo. Tani pyetja që kam unë për të bërë është ç'bën ti më nuse kur digjet fshati? Krijem. E ti jam më gjan mua, më gjan mua. A me të keqen. Mami, shiko se ajo krifet, po krifet me pjastër. Mua mi të keqen, mu bën ka qurelat drejta, po. Edhe unë pra të 250 milion e rda, po një dhjeri në skaq. Ndro, Juli? Iq. Desha të thoja që kam 30 vjetë në këtë shpide, nuk në dhjerin asë një kokër leku, kështu që... Njëse erdhe, da. Njëse erdhe! Kështu që ta këzosh buri në kjerë ta mbajrë marë ma maqë, po leks për të marë, s'ke për të marë, zoja dhe zotin një duar tërkitje shumë të forë për në kjerë ta sakon. Mi si përjetë që më elegante se kur, paliminderit AMC, publicitet. Rikëtemi pas pak në Crystal Center, në ndishtë një është apartamenti juaj. Atere, Lisa. Më tuaj. Mosëri aty si studente, por shkot e tavolina e madhe, jemi në bibliotekë kombëtare. Kuptoj. Po, në bibliotekë kombëtare. Nuk është të vajtë të thuar se që jam unë, se jam... Zanë aty, është vajza që rritë e biblioteka. Po, zonjusha bibliotekës, se kuptoj. A, oke, mi në regullë. Filojnë e vinë klientët një nga një. Lisa, ti një bibliotekëse, po e themi jo korekte, po së që bëjmë të shpëtojmë banalitetit, je një bibliotekëse e cila... është e mërzitur me zanatin që bën, po s'ka që bën, e këpëton do rogu në fundit. Normale. Mirë. Egi kërko thjesht një informacion të rëndomt.
Mirdita. Mirdita. Desha të më ndihmosh pak si të futem në bibliotekë. Urdhëron fal se të kuptova? Doja të futem në bibliotekë, edhe dua të më ndihmosh pak. Si të futesh, mërzitërisë, se të kuptoj? Po pra, të futem në bibliotekë. Plotësosh formularin edhe si gjithë tjerët. Më fal tash. Nga të hy, nga të hy. Si nga të hy, nga sytë që të pëlcasin. Nga dritare aty është, po... Mund të regoni pak më e sjellshme, ju lutem. Ndihmoni pak të futem në bibliotekë, shumë e thjeshtë është ja. Mërzëtri, po ju nga dera edhe futesh në bibliotekë. Nga kush derë? Mërzëtri, nga dera atje që hyre, dera, bardh, dera. Nga jo aty? Po. Aaa, mirë pa fëshim. Genti, të duhet pa tjetër një libër i ri. Po, mërdjallë, po. Mirë pa fëshim. Këndet. Si e kaloni, mirë pa fëshim. Kokën lartë. Mirdita. Mirdita, si jeni. Doja të merja një libër, të lutem. Po. Kodin e Da Vinci-t. Kuptoj. Po. Emri? Gentian Zenelaj. Gentian? Ha. Po më bënë cudi se ju një dhe djallë është korekt, por... Ju keni akoma pak thyrë e librin e Gashë Bushakës Aventuarët e Cufës dhe Tipit. 88-ën që? Po pra keni qënë vitin 88 që se keni këthyrë dhe ju ka vajtur 20.000 lek të reja kamatat. Kështu që ose duhet dërzoni librin, ose duhet paguani 400.000 lek, si thonë. 400.000 lek, po unë cilë një Cufë o Tipi edhe një këshu për përvërdeti me. Jo, zëtë i duhet botimi i original që keni marë. Ma, jam gënë t'ja zërja, aktoria... Zëtë i mos me të tyroni tras policinë shumë serioze. Për Cufën dhe Tipin? Për Cufën dhe Tipin është libër që keni marë bibliotekës kombare dhe duhet ta kthejnë. Po shkele më një sy, më më jep atë të lutem shumë. Zëtë i do të nxjerr syt, po them, po kse libër se nuk e për të marë asnjë libër tjetër. Ue, ta vaj 400.000 lek, po them, më ndoje mirë. Cupi, i interpreton gjërat si pas interesit tënd. Mirdita. Mirdita. Tani, këtu është që... paguan abonimin, edhe me çfarë të duash. Sigurisht, ato që jepe, po ka kufizime sepse ka një afat një mujor... Okej, okej, s'ka nëse këshumë, ka shumë duhet edhe mua. Dua këtë tavolinën. Çfarë do boj? Këtë tavolinën. A, si jemi kuptuar, ne nuk japim tavolina mobile, japim libra. Si libra, ty shkruan të abonohu edhe merë qëfar të duash. Po, nuk jene ka që buda lashkë me zënjur sa mos kuptoni që bëhet fjallë vetëm për libra, me që jemi në bibliotekë. Po, ti ishte mobileri, do të mernit edhe një qarqaf. A, kuptova, do me thëmë, do të ambash për vete, a? Do të ambash tavolinë për vete, a? Kështu? Po, jo, më zënjë, po që pun ka tavolina, ta shise mos u bëni e lojtur. Nuk na jep tavolinën, a? Do të ambash për vete tavolinën. Po, shpo në shtetit, më zënjush, po... Normale, pra, vetëm për vetën, tuaj me ndoni se ne paguajmë taksa, paguajmë një më një të gjitha dhe ti me lekë. A, do me të mërë e zbulova. Ti merë lekët, lekët e qesit, lekët e ujt, lekët e... Po, qartuam... Ske fajti, faj ka shteti, shteti. Abash, abash, ma jep edhe këtë. Do të denoncoj, dhe nuk do t'ale me kaq këtë punë. Në Strasburg. Albano, nuk ke shumë informacion për çka kërkon. Çfarë bëni? Keni? Urdhëro. Ai një këshu që dash po e kërkoj, po s'jam më mend. A kupton? Autorin në fakt, A po se di autorin, është një këshu. Thot këshu ajo, e veçant. Veçant? Po, ka që më kujtojnë. Êshtë gegnisht, është gegnisht. Jo, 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 e veçant, jo gegnisht, e veçant. Po, e kuptoj, kështë fjallën për gjumë, nesës në karën si... Se që ka dhe i laf tjetër. A, i qmendi. Këto dy majve, i qmendi, e veçant. Nuk të kuptoj. Së më vje pra... I qmend veçant, është autori ky? Jo, jo, si jo, është autori, ky është krejt. I qmendi krejt e veçant. I qmendi krejt është autori dhe veçant është titull. Jo, thot, në gjyra. është i këshu. Ma zëtri, që pun ka libri me fiskullim? Jo, jo, nuk ka... Shka është të thonër ti? Jo, që a libri me ti? Libri është... Jo, jo libri. Ashtë këshu me ti që e këndon aji Macedonësi. Me atët voglin. Ashtë kjo këshu.
Ngjyra e kuqe shumë i ngjan, është e veçant, i qmendi krejt djemt anë mban. A ka e ke para qysh? Zotri ne e veçant. Zotri jemi bibliotek, nuk kemi disqe, nuk kemi. Ka thot ajo se ai është një maqedonc një i vogël. E kupton? E thot, ngjyra e jese kujtova vetë shik s'ka gjon. Ngjyra e kuqe shumë i ngjan, është e veçant. I qmendi krejt djemt anë mban. Djemti të duhet se zbën një libër. Medita. Oh, tjeni. Do doja një libër të lutem, 10 mënyra për të kuptuar të pëlqejnë meshkujt apo femrat. Ju lutem, më thuaj emrin si e keni? Milo. Milo kush? Milo Milushi. Milo, po ti ke akoma pa kthyer autobiografinë e Elton Johnit, mër djalë. Gentian Zenela, mos kujto se nuk e kuptova që je ti. Po pse ma jep ma kodin e Da Vinci-t, ma të... Se, po të them qufon dhe tipin. Ose pa guaj 400.000 lekësh. Zdesha, unë t'kisha marrë më mirë kredi në bank. Pa, pa, pa. Erblin, je një klient gjak në zetë. Si ka luat? Mirë, si jeni. Ma shpjegu pak t'ludem se qarë është kjo? E të mërshme, më falë një zotri, duhet a këtë grisur dikushe. Jo, ma jo, jo, jo. Se për ta grisë e kam grisë vetën, po... Ma shpjegu këtu tani, se qëfar do autor grek në Shqipëri? Oh, zotri, nuk është autor... Nuk është autor grek, është Homeri... Po Homeri më është grek, mori është grek, mori është grek! Se mirë tokat më që ne i kanë marrë më përpara, po për në marrën dhe ujrat, mori, mori, ujrat, mori, ujrat! Po botoni mori librat e kreshnik spahijut, mori, mori! Po të botoni, mori! Ka e një njërë të tjeni! Po është antikitet, mërë zëtri, është kështë kreve për botërore, mërë... Nuk më intereson fare, mërë, nuk më intereson fare. Nuk krasiohet asgjë me kreshnik spahijun, mërë grua! Qëfar për thua? Edhe s'kam për ta pagu ati për fare. Po të... S'kam për ta pagu fare, sepse më po mos e kisha grisun, dhe e kisha grisën e tjetër. Edhe unë s'kam se pagu i librat që grisin tjetër. E mërë vështë për jo? Po i keni grisur ju, mërë zëtri, duhet ta pagu ani. Nesër, do këthejmë prap këtu. Edhe du që këtu jetë në bush vetëm e veprat e kreshnik spajut. Edhe i fotot ma dhe këtu të kreshnik spajut. Rovë Shqipëria, përsh Greke! Gjenti, se zbën ju duhet vepra. Në nësie, ke nevoj përndimit? Mim qesë ke qenë nona. Mim qesë, nona. A keni librin 10 mënyra si të rrisim hashashën kushtet e shpisë? Nëna, si e keni emrin? Safete. Bi emrin? Hashashi. Nëna, po ju keni akoma pa këthyrë libri si të importoj marihuanën nga Kuba. Edhe Gentian Zenelaj. Pa ma jema të kodin e Davicin, më t'lude, ma jema. Ka për të të kodin, nëse nuk të qufon dhe tipin, po të. Po ma ka të vjedhë, ma ka të vjedhë, mvodhë dhe shpin. E vjedhja gjo që morë qufon dhe tipin. Aha, aha. Do paguash 400.000 lekë. Juli, je një vizitor nga Kosova. Hej! Mirë dita! Mirë dita. Prej Kosovë vi, aty! Po si urdroni është të hyrë. Hajtë se po hyrë. Si jeni, mirë? Mirë, si jeni. Që be unë vi me marë do lek. Paret, paret. Lek! Lek! Libra zëtri. Libra zëtri kemi. Libra që basurojnë mëndjen. A jeni bank, be vla? A jo, jemi bibliotekë. Bibliotek? Po. Jo, be vla, jeni bank, po lene tash. Unë thane ke e shtakt të adresën e ke bank, e shizim thane. E i thashe, kua bank, a be? I thashe, qëtë, kua bank, a be? I thashe. Kua? Edhe më thaj, ke të esdrej, putu majta, shkot njën, putë po, shes ti si, për qatë qetu. E kuptoj. Qe fix, ku të ka bank, a tuk e lek, bjem lek. Po jo pra, shiko, e para punës njerë, kjo është bibliotek dhe unë jam bemotër, jo bevlatë. Mirë bemotër, bevlatë, është një flekë, hajde! Po s'kam që t'ja po zotëri se jemi banke, keni bërgabirë. A e t'am lanë lekë taj! O, po qa lekë është më të rritë? Qa rritë pra? Me më rritë sa duash është bibliotekë? Kur banë, banë du lekë? Erman, je tipi ndrojtu, kërko libri që ke porositë, por me zëtë ullët. Shoku dush, të pëm të ullët. Ahu, ha!
me plekt. Mirë dita, urdronim. Oh, ti keni grua, ka urdra. Po, tani, këshu më kanë thënë. Urdronim, qarë, deshë. Kam bërë një liber një porosi. Po, kam një porosi. Si, e keni emrin? Shiko, s'ka problem, se... Se e më nesër, se kur ishte një qurë. Jo, po të lutëm tani se nuk është... Kemi dhe njerës, se si keni emrë, s'ka problem t'i moj unë? Ermal Mamaqe. A, ti do marrë si të bërë seks 20 vjetë, që kuptoj. Po jo, jo. E, e, 13 vjetë. Në fakt, zotëri, është ribotimi që titulloj jetë me luftë tani për ta dramatizuar në që situatë. Ka ndodhë një keqkuptim se nuk e kam porositu në atë liber. Po s'ka një problem? Jo, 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 nuk po e marrë, nuk është falenderit, nuk... Po është liber juaj keni porositu, tani ne kemi e shumë janë vetëm prisë. O vla, merre, bo mirë vërë, se kur. Po mirë, hajtë, po e marrë se... Qa ka dasë lezuja i që jam gatruar unë falenderit? Po, pejtë ta lezuj bashkë, shiko! Kur të bëhet bon, po vi prapë. Në regullë. Du le, da! Të kuptoj. Hajde. Që, pejt një sekundë. I eqim të faqe se këte i di për mërë, që hajde. Hajde, ti të regon vaja të faqe. Ashtë mosha 22 vjeç për vlo. O, bo, banka! A mërë të tita që, a ka mund të ti këtë këtëse? Pojt, te kam një këshumë, një pytje do me po. Po, nuk kam, nuk kemi bank pra u zhiz, bo, njam. A mund vjeç për motër këtu, pak që kam një moha për. Urdro, zotit se të më dekuronë... E morën vërë se si e bankë, se isha kesh kuptu u krejtë, se i kishte bankë a poshtë, pa. Ha, mirë, që e ndërë. Që kam një problem. E di që problemi, ke nërë në sotuaj, ke një celular dhe e pasere, merë vetën, se kujton se do të përgjigjesh, por nuk të përgjigjet veta se nuk mund t'i bje është do të numri tëmë, zotri. E kupton, është absurde. Jo, jo, jo. Jo, unë tash kam nërruë, se i bi vedit edhe i dal vedit, alojten. Po tash s'pëm dalin tjerë. Nuk dal i bik, dikuj, të shëzë ndelë, mërë, ku është kjo? Unë vetit i dalë, alo, po, i thëmë unë, po. Falë, Gjergjis, a ke përvuar ti edhe është në një lek telefonit? Lek telefon? Po, po ti fusësh? I kam fusë, që e ku kam 10.000 lekë që në bravë. Oke, okay, jo, nuk, nuk të ndimoj dot. A nuk i marrë kështë lek, ta? Jo, nuk i marrë kështë lek. Qiko, hajtë pra. Nuk të marrë, t'lutëm, lërë qëtë. Sa ti numri e telefonit? Sa sytë që të pëcasin? Dë sy kam unë. Po,